kur ke qenë në krye, dhe të dëgjej përsëri aty, dhe ti të thua që unë jam e ardhmja, jam shpresa kjo, si kur nuk shkon, janë ca gjera që, plus e ajo gjuhë ti, do më, nuk është se kam një, po është e turshme, ti më delë dhe merresh me kundërshtari, me vajzën e gruas e kryeministit, po që punë ke ti me këtë gjë, po është e turshme, nuk i takon edhe si shqipta, edhe moralisht, si prind, si gjysh, që punë ke ti, edhe si kur për një moment, po e marë 1% tjetë e vërteta, po që punë ke ti, ti ke punë me kundërshtarin tënd politik, me Edhiram, meru me Edhiram nga mjëzit dhe ndarë, meru me Fatmir Gjafën, meru me Rion Velin, meru me Taulan Balë, me Damianin, me Belin, me këtë duash ti në kuptimin e kundërshtarit tënd politik si shmere. Po mos, më jom që punë ke ti me fëmijët e bashkëshortes ti. Po është shfyse, është e rëndë kur e dëgjon këto. Unë nuk është se... Me thënë drejtën, edhe kaj do më mjaftonte për ta përbudhë. Pasaj për këto pjesën e nëngratave, këta të gjithë bëjnë një budallëk ma, të gjithë ta që janë shpallë nëngratat, të gjithë ta. Dhe këta i thonë këtyre, jo fakte, jo të gjithë. Jo, do të them një gjë. Sikur këta të kishin lexuar, qëfar kanë thënë për ata në këto zyra, në ato zyra, do ishin lemerisur dhe shqiptarë. Dhe ata bëjnë mirë që nuk i nxjerrin. Sepse nëse ndo nxjerrin britanikët vetëm ata që kanë bashkëpunëtor drejtësisë. Britanikët? Për shembull, amerikanët. Ata që kanë bashkëpunëtor të drejtësisë, që kanë arritur të sigurojnë si bashkëpunëtor. Çfarë ju kanë thënë për këta? Çfarë ju kanë këtu në këtë vend do lemerisësh të gjithë. Kështu që më mirë ata e lënë me kaq. Do t'i dilte ujë i zi, thonë ju. Po, problemi është se sot është vrarë shpresa. Po do humbiste çdo lloj shpresë. Që po përpiqemi të gjithë të ndërtojmë nga pak edhe ata vetë përmes drejtësisë, përmes mesazheve të tjera të tjera. Ata po bëjnë. Ata po bëjnë, po mundojnë të krijojnë një lloj shpresë, po investojnë tek po ta vëshërojnë me kujdes, edhe Bashkimi Evropian, është edhe bashkuara dhe partnerë të gjithë, po mundojnë të investojnë te gjenerata e re, për të investuar shpresë, besim. Pra për ta ndarë këtë gjë nga gjithë kjo gjeneratë politike. Kush më shumë e kush më pak janë gjithë përgjegjës, janë gjithë fajtorë për të gjithë. Edhe drejtsinë ata e shojnë jo si qëllim për funksionin themelor saj për të bërë drejtësi, e para njërë për të ndërtuar konceptin e shtetit, për ta mbrojtur konceptin e shtetit, të qeverisjes në një vënd demokratik se ishte zhbalancuar e gjitha, por e dyta dhe si shpresë, si mundësi. Në që se shumë njerës do të arinit të perceptonin, të shihnin, se qëfar ata kanë vledhu, sepse që të shkojnë ata deri të kjo non grada për x-in, për y-lonin, nuk kanë shkuar tu, sepse dikush ka vajtur dhe i ka thënë shpallën i këtë non grada kjo është. Êshtë qesharat, gjithë e kuptojnë të, dhe edhe ata që mundohen ta trajtojnë si t'il, e kuptojnë që nuk është shumë. Por gjithë ato kanë fakte tëra, volume tëra. Dhe thashtë, do mjafton dhe në Britani, për Britani, mi qënë se pash ambasadorin britanik para dy ditës që ta do të ketë tjerë nëngë, do të mjaftoni vetëm ata që janë kapur atje, kanë dëshmuar atje, apo kanë bërë, sa më shumë kanë bërë rolin e bashkëpunëtorit, do të mjafton të për të bërë dosjet tëra, për disa individ, për lidhjet e tyre me politikës me krimin.